Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vë femra, ja pes arsyet pse keni dhimbje gjoksi. Probleme hormonale gjatë fazës para menstruale ose gjatë ciklit mund të ndjeni dhimbje në gjoksë. Kjo gjëndodhë për shkak të ndryshimit të nivellit të hormoneve femërore, të cilat shkaktojnë djestin e dimbjes. Ushqyërja me gji, pas lindjes mund të ndosë që një femër të ketë dhimbje gjokë gjatë fazës së ushqyërjes me gji. Kjo gjënë ndodhë kërëstisht në periudhën e filimit. Kist Në brendësi të gjokësit mundën që të formohen kiste të vogla të mbushura me lëngë, të cilat mundën të shkaktojnë dhimbje nëse janë të vogla nuk kryojnë as një shqetësim, por duhen bajtur nën kontrolin e mjekut. Ndërsa nëse janë të më dha me pa tjetër duhen hequr, reqipetat, për të shpegimeve mjekësore mund të ketë shkacet të tjera të cilat qojnë në dhimbje gjoksi. Reqipeta shumë të ngushta për shëmbull mund të në të shkaktojnë dhimbje gjoksi dhe shpine. Tumori i gjirit Shumë femra me ndojnë se gjdo loj dhimbje gjokë si është simptom e së mundjeve të gjirit, por përgjistisht nuk është kështu. Dhimbja e gjokë është një prej simptomave më të fundit që shfaqet në rastin e të mori të gjirit. Nëse arrini të kuroheni në konë nuk do arrini të ndjeni dhimbje gjokësi për shkak të të morit. Dhimbja a gjoksit, mas është ankesa më shpeshtë grave e lidhur me gjoksin. Rreth 70% të grave përjetojnë dhimbje në gjoks. Në ndonjë moment gjatë jetës të tyre, dhimbja e ashë për e gjoksit zakonisht nuk është e lidhur me së mundin e gjirit, me gjitha të femra të cilat përjetojnë ndonjë anormalitet në gjoks përfshirë dhimbjen duhet që të konsultohen me mjeku në tyre. Ka dy loje dhimbje të gjimbe, ciklike dhe jo ciklike. Dhimbja ciklike është e lidhur me atës të qëpar shkale indi i gjirit të një femre reagon ndaj ndryshimeve mujore të niveleve të estrogeni dhe progresteronit, hormone femërore. Nëse dhimbja e gjoksit shoqërohet edhe me gjungë za atësiste, që eska të mbushura me lëngë ose fryërje, së mundja zakonisht quhet ndryshim fibrocistik. Gjatë se cili cikëll, gjatë se cili cikëll, indi i gjirit ndo njëherë ëndjet pas stimulimet hormonale bënë që gjëndrat e qumshtit dhe kanalet e qumështit të zmadhohen dhe si pasoj gjiri juaj mbleth uj. Gjint mund të bëhen të ejntur, të dhimshëm, të shtrënguar ose gjungëzor. Gjithashtu, gjint munden edhe që për disa dit të jenë kështu para menstruacioneve. Dhimbja e gjirit dhe ejntja zakonisht përfundon kur menstruacioni ka përfunduar. Dhimbja ciklike e gjirit mund të zgjatë për disa vite, për zakonisht kalon pas menopauzës, për deri sa femra nuk përdor terapis dhe vëndësues e hormonale. Ka të gjitha femra të cilat përjetojnë dhimbje të gjokësit, 2 të tretat përjetojnë në dhimbje ciklike, edhe pse dhimbja ciklike e gjirit zakonisht të lidhet me ciklin menstrualë, stresi po ashtu mundet që të prek nivellet të hormonit dhe të ndikoj në dhimbjën e gjokësit. Aktiviteti fizik, veçanërrisht, ngritja e peshave të rënda ose përdorimi i gjokësit, zjatur i krahurt po ashtu është reguar se rritë dhimbjën e gjinjeve. Gjithashtu, ju duhet të dini se, Dhimbja jo-ciklike e gjirit është më e rrallë se dhimbja ciklike dhe nuk është e lidhur me ciklin menstrual të femrave. Femrat, të cilat kanë dhimbje jo-ciklike të gjirit, shpesh përjetojnë dhimbje në një zonë specifike të gjoksit. Edhe ato të cilat përjetojnë lëndime ose trauma të gjoksit ose të cilat i nështrohen biopsis, ndo njëherë munden që të përjetojnë dhimbje jo ciklike. Gjendja mund të paracitet edhe të gratë para, por edhe të ato pas me në pauzës dhe zakonisht largohet pas një apo dy vitesh. Zakonisht dhimbja jo ciklike e gjirit nuk është një shenjë e së mundjeve të këqia të gjirit edhe pse femra duhet të diskutojnë gjëndin e tyre me mjekët e tyre. Një loj tjetër, i dhimbjes jo ciklike e quajtur kosto kondritit në fakt nuk ndodh në gji, me gjitha të së mundja mund të ndjehet si kur vjen nga gjiri. Këlloj i dhimbjes artrike ndodh në mes të gjoksit ku bashkohen brinjët dhe ashti gjoksit femrat të cilat përjetojnë kosto kondritjen zakonisht të përshkruajnë atë, si së të ndjenjë ndjegësire në gjoks. Faktor të tjerë të cilët mund të ndikojnë në dhimbje e gjirit të disa gra janë tabletat kontraceptive orale, terapijas dhe vëndësues dhe hormonale, shtim në pesh, jas të këtë cilët nuk përshtaten mirë dhe disa tumore. Vlerësimi e dhimbjes të gjirit, Femra duhet jetë rëgojnë mjekut të gjitha ankesat sa i takon në dhimbjeve të vazhdueshme të gjokësit. Mjekut do të vlerësoj dhimbjen do të marë parasysh historinë tuaj personale të femrës, historinë familjare, zonën e dhimbjes, intensitetin dhe ekoz gjatën e dhimbjes dhe shkallën në të cilën dhimbja ndërvepron me stilin saj të jetesës. Mjekët po ashtu munden që të realizojnë egzaminime klinike të gjirit dhe nësë është e pa tjetërstueshme, do t'ju porosistin të bëni skanimet të tjera shtesë, si mamograf ose ultraz. Kjo do t'ju ndihmoj mjekët që të përcaktojnë nëse dhimbja është e lidhur gjithashtu me ndë një problem tjetër dhe Muntët të ketë edhe së mundit të këqia, ndoshta nuk ka normalitet në gji, mjeku dhe gruaja duhet të vendostin së bashku për trajtimin me barna në raste aji është i nevojshëm. Dhimbje të gjokësit janë shpesher të padurueshme për një shumic nga ne, me gjithatë burimi i shkaktimi të dhimbje shpesher mbetet i panjohur të kata që vuajnë nga kjo dhimbje. Pas lindja Pas lindjes të fëmijës, mund të ndoshtë që gratë të ndjenë në dimbje në gjoks në rastin kur ato nuk mund të ushqenë fëmijën me qumshtin e gjirit për shkak të mungesës të ti. Pa dushim, dimbje dhe ndjesin e bezdises në gjoks mund të ndjeni gjatë fillimit të periudhës të pas të lindjes. Gjatë fazave, para menstruale ose gjatë ciklit ju mundet që të përjetoni dhimbje gjoksi. Në këtë rast, shkaku kryesor vjen nga ndryshimi i nivelli të hormoneve femërore që të cilat provokojnë djestin e dhimbjes. Mastiti, inflamacion i gjirit Bët fjalë për një inflamacion të gjirit i cili mundet të shkaktohet nga lëndimet të shkaktuara pa qëllim nga foshnja apo blokimin dhe një kanali të qumshtit. Simptoma që vërëhen në këtë rast përveç të dhimbjes e cila sa vjene dhe rritet, janë skuqa e zonës rreth thithkave të gjiri dhe temperatura e lartë. Nësë të ju ndodh kjo gjë, atëherë është mirë që t'i drejtoa një mjekut për të kuruar patologjit. Plersimi i dhimbjes të gjokësit, femra duhet t'ja tregojnë mjekut të gjitha ankesat përsa i ptakon në dhimbjeve të vazhdueshme të gjokësit. Mjeku do të bëj vlerëstimin e dhimbjes, do të marë parastyr shistorin tuaj dhe më pas do t'ju ju kërkoj që të bën një examinimet e dugura për të parë më të jetësurin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!